Partia ishte partijake në Malzi, në Vojvodin, në Bosnje, e tjera, në Macedoni, e tjera. Edhe natyrisht njëjtën e bonë edhe në Kosovë, u largu Azem Vlasin atë kohë që ishte nivel, u largu Kaqusha Jashari e tjerë, por shqiptarët që atëherë patën fillu reagimin masiv. Reagimin masiv dhe na i kemi protestat me 100.000 shqiptarë në atë periudhë kohore, sepse populli kishte fillu të ndinte që po vinë ditë jo të mira, po vinë ditë trona për shqiptarët, për Kosovën, po vjen një robëri edhe më e madhe. Debati publik ka qenë një si të them, një zhvillim i jashtëzakonshëm, ka qenë një zhvillim krejt në vetë i veçantë, për faktin që aty shqiptarët, shumica dërmuese e shqiptarëve në debat publik për herë të parë mas shumë kohë, në mënyrë të hapur, në mënyrë direkte, e thanë jo ndryshimeve kushtetuese. Dhe pastaj u zhvillun proceset të tjera ishin presionet e jashtëzakonshme të Miloševićit, të krejt strukturave politike, strukturave të mëdha politike të Kosovës, derisa i thernin edhe delegat nga një, jo doni me votu këto, jo doni me bo, jo njëna, jo tjetra, deri në ditën, ashtu që shveqojtë t'jo, ditën D, dhe në ditën D, ajo është një ditë krejt e veçantë për shqiptarët në përgjithësi, për aty ka qenë një proces edhe një procedurë krejt e veçantë e punës edhe e presioneve të jashtëzakonshme. Atë kanë thirrë konkretisht dikush me thonë miliate do të me votu qështu dhe mos para se të ndodhë dita D? S'kam shku. S'ka shku në takim? Jo. Rezistenca veç pas ka fillu? Absolutisht. Në fakt kishte fillu pak më herët, sepse kuvendi e mojti paraprakisht një komision. Sikur janë edhe sot komisionet, edhe atëherë kishte komisione, dhe në atë komision ku isha unë antare, fillova ka pak me shpaloz disa mos pajtime e tjere, dhe e pash situatën. Isha arena saj pa të mbush 24 vjetë, me një javë dhe ditë më herët, i pa të mbush, edhe kështu që por si do qoftë njeri e ndjen, e din që ishte përpjekja, do më thonë, për me bile ishin përpjekjet që një pjesë prej delegatëve mos me leju, me kriju shesor rrethana tilla mos me leju me shku fare në seancën e kuvendit. Dhe ka pas edhe disa që kanë mungu. E tjerë, tash nuk kemi hy krejt në hulumtimin e ty, në shka ka ndodhë e tjerë, por ajo ditë aty ka qenë paraprakisht, neve në ka ndodhë shumë procese, shumë në kujtohet greva e minatorve, në kujtohen tubimet e mëdha të shqiptarëve, në kujtohet izolimi i shqiptarëve që ishte katastrofalisht me qindra shqiptarë u izoluan e tjerë, në kujtohet gjendja e jashtëzakonshme e cila u vendosën masat e jashtëzakonshme kundër tona rregullave që kushtetuta aktuale e kohës i lejon të e tjerë, u vendos gjendja e jashtëzakonshme në Kosovë. Edhe kuvendi atë ditë ka qenë i rrethuar me tank. Me tanks? Për rreth kuvendit ka pas tankët e ushtrisë jugoslave, serbe dhe jugoslave. Edhe ka qenë një kontroll i jashtëzakonshëm në hyrje të kuvendit e tjerë, një numër jashtëzakonshëm i madh i njerëzve që s'na kishte rame, po edhe herë të tjera e tjerë. Edhe u provu pastaj që shumica prej tyre kishin qenë njerëz të udbës për me i ushruat presionin ndaj delegatëve mos me leju që me ndodhë në i befasi, sepse si mas tyne nuk guxon të ndodhë në i befasi që të mos votoheshin ato amandamente e tjerë. Presionet kanë qenë madje edhe ullë ku kam qenë aty, njerëz edhe pse se dishin që ako me diskutu, po kur me pon një 2 letra, se jam pak e rregull kështu në kuptimin edhe të fjalorit politik e tjerë, kam qef me i pas cakta gjanat e tjerë, edhe i kësha përgadit një far koncepti e tjerë, edhe se më kanë pa, filloj presioni me njëherë që po do me bo, ku po do me dalë e tjerë, më ndej, kur kam dalë me diskutu, jo veçon, edhe të tjerë. Janë ngrit, plot deputet, me sulme, nga më të ndryshmet, qka the kështu, qka bone kështu, në gjuve krejt punën poshtë, e redenta ka hyrë redenta në kuvend, edhe në të kohë me thonë ka hyrë redenta në kuvend, ishte kërgja problem.
ky kualifikim ishte goxha i rënd. Absolutisht. E tjerë, por unë s'poko për vete e di, po menoj edhe ata kolegë dhe delegat e kemi pas qartë. Unë për vete e kam menu që nuk do të kthehem, mund të mos kthehem, jo që nuk do të kthehem, po mund të mos kthehem nga ajo seancë. Një reprizë e kuvendit Prizrenit. Edhe punë e madhe, let shkoj ku të shkoj, sepse në jetë e kemi. E kështë vendos? Absolutisht. E vrave frikën? Po nuk është që kësha është edhe moshë e re, edhe kretë ato në gjari, ato në këshin moshë me plot pezm, me plot mlef. Mandej këshim argumentet të kretë bote, sepse debati publik, që ishte dokumenti kryesor, themelor, ishte i tillë që mjafton të me thonë jo. Që ky popull ka thonë jo. Ky popull e ka thonë jo. S'ka ndryshime. Dhe cila është detyra e deputetit? Detyra e deputetit është me bardh çat vullnet popullit në kuvend. Edhe ne e bom çeto. Kur gjë tjetër as bom. Po me këta deputet të tjerë që kanë votu kundër, kishit bisedu apo s'kishit mujt fare? Jo, nuk ishte kohë bisedimeve. Na ishim në survejim 24 orë. Absolutisht, ishim në vëzhgim të edhe para, po edhe masi që ka ndodhë. E tash e kam pyetjen e radhës. Se erdhë minuti, erdha i dakiku me votu? Erdhë minuti me votu, ne dalëm dhe deputet edhe kemi diskutu, që të gjithë kanë diskutu, me Ugë Betyqi, me Riza Luka, me Sadik Zuka, me Mehdi Uka, me Ndoshoshi, me Bajram Burçani, ishte maj në mosh me Plis. Po ishte Agim Kastrati e tjerë, dhe më thonë, nuk është thjesht sepse veç e ngritëm dorën kundër, po ne dalëm edhe diskutum, edhe mu më kujtohet që në atë diskutim e kam përmen edhe presionin, dhe ajo ishte sikur me joron një bombë. Edhe në reagimin me njerë, do më thonë, çfarë presioni, ku për shehti presionin, po ku kishte presion më të madh, more se me ta tonë kërë aty para... Po ju veç s'po na vesh s'po bëni dot një ditë, edhe e kanë bërë. Edhe, kështu do më thonë... Kur votut kundër, po ata fitun, unë bëlla jo. Tash, votum kundër, por jo na im ka aty ka ndodhur edhe diçka tjetër. Me rregullat kushtetuese, që ishin të parapomen kushtetutën e Kosovës në atë kohë, nuk mund të konsiderohet që ndryshohej kushtetuta as e Kosovës dhe as e Serbisë pa 2/3 e delegatëve. Dhe aty ka ndodhur një kurth i madh, sepse nuk janë numëru sa delegat kanë qenë kundër. Nuk është numëru, do më thonë nuk është dhënë numri prej 2/3 të delegatëve që ka qenë obligim kushtetues me numëru, a janë 2/3 apo jo. Ka pas njerëz cilët shihe që shumica po kanë votu për, po ka pas disa që s'kanë votu heq, ka pas disa që kanë qëllu atje jashtë dikon të pine cigare, njëna tjetra e tjera, dhe por aty ishte mush edhe me jo delegat, ne na kujtohet vllau Hysamet Denazemit, që ishte njeri me postet në alta, anti-shqiptar, shkurt. Po që vllau i ti ishte në rreshtin e parë, pa qenë fare delegat, deputete ngridore. Ka pas plot... Edhe ka pas edhe të tjerë, do më thonë. Njerëz tu beset kosit e që janë... që i ka identifiku edhe populli, kështu edhe të shiqu, nëse i gjithë populli ishte me sy e vesh. Po, ajo u bo, po edhe në aspektin procedural, edhe në aspektin politik, moral, po se po, në fakt ishte pavlefshme. Por ndodhi, ata e morën si të kryer, si fakt kryer, edhe pastaj... Shkojnë në Beograd edhe e suprimuar autonomi. Në 28... Po duke dalë atë ditë, të thoshte dikush diçka që keni bërë ju, apo... Morala sa isha ullë aty. Më është kthy aty një delegate, edhe kur fillon ata me mësulmu, unë që kam këtë farë karakterin pak më të... Do shë edhe njëherë me dalë. Impulsiv, po, me dalë edhe njëherë. Edhe jo, tish. Edhe jo, tha tish. Ti mos del me foli. Me dhe me këtha e knashe njëherë, po dhe me dalë prap me. Rëthanat kanë qenë ajo që ato dini edhe gjallë. Ishin prana shqiptari me të injeru deri në atë mas me të
Jo vesh me të dekuraju, po ishte një lloj nënçmimi, një lloj... Psa, kishte edhe ndonjë shqiptar që e bënte atë? Po, fatkeqësisht po. Fatkeqësisht po. Përveç kryetarit atje që e menaxhonte Vukashen Jokanović, mënyrën qyshe menaxhonte. Kishte kënej edhe... Andaj ne kishim aty edhe profesor universitar, etjerë, që shef nuk është ajo, puna e turistnisë nuk ka qenë thjesht, veç ajo me thorë të veshje dhe me thonë, hej, zgudzon se njëna tjetra. Unë s'po flas për do marifete që na ka ndodhur në foaje atë të kuvendit etjerë, përpjekja për shantazhe, përpjekja me të ble, përpjekja me të shit, mërthash. Na kem le as me u shit, as me u ble. Se këtë një jetë kem. Na kem le as me u shit, as me u ble.